Ky është një prej 50 sirianëve që nuk arritën dot të shkojnë në vendet perëndimore, pasi u ndaluan nga policia mbrëmjen e së premtes në gryk derdhjen e vjosës. Gomonia me të cilën po transportoheshin drejt Italisë u bllokua për 3 orë prej erës së fortë dhe emigrantët mund të rrezikonin dhe jetën. Përmes përgjimeve, policia mundi të shkojë në zonën ku ndodhej Gomonia me fëmijë dhe të rritur nga Siria, një pjesë të cilëve ishin nisur familjarisht. Kam ardhur me motrën dhe djalin e saj. Jemi shumë të friksuar. Kemi qëndruar 3 ditë. Donim të iknim në Europë. Parati ka paguar Imvolla, nuk e di sa le ka paguar. Ne donim të shkonim në Itali, në Europë, kudo qoftë. Kemi qëndruar për rreth 3 orë në det. Mësohet se shëndeti tyre ishte përkeqësuar nga qëndrimi jashtë dhe 16 nga ta morën ndihmë të specializuar në spitalin e Vlorës, ndërsa 9 të tjerë u dërguan drejt spitalit të traumës në kryeqytet. Mes tyre ishin edhe 3 fëmijë në moshën 10 vjeç. Pjesa tjetër e tyre kanë qëndruar në drejtorinë e policisë së Vlorës. Kjo e fundit në komunikatën e saj për shtyp, tha se goditi një rast trafiku klandestinësh pas një përgjimi të kryer. Megjithatë, salla operative u njoftua për një mjet lundrues me shtetas tuaj në bord që kërkonin ndihmë për shpëtim, pasi ishin në rrezik për të mbytur. Në aksionin e shpëtimit morën pjesë një mjet lundrues i rojes bregdetare shqiptare dhe 2 mjete të Guardia di Finanzës italiane. Deri më tani, skafisti dhe 2 shoqërues të Gomonës i kanë shpëtuar policisë. Burimet e ABC-së thonë se nën hetim janë dhe punonjësit e rojes bregdetare, të cilët fillimisht thanë se i kanë në kontroll trafikantët, por më pas ata ishin arratisur. Gomonia dyshohet se është nisur nga Kavaja. Sirianët kanë qenë dhe në Tiranë për shkak se në telefonat e tyre janë gjetur fotografi.